Kjo fundjavë gushti ka sjell një fluks të lartë pushuesish drejt plazheve të Adriatikut, duke shkaktuar trafik të ngarkuar në rrugët përgjatë bregdetit. Në kulmin e sezonit turistik, plazhet, hotelet dhe restorantet po mirëpresin një numër të madh pushuesish vendas, nga Kosova si dhe turistë të huaj, ndërsa plazhet mbushen me pushues, siguria mbetet prioritet. Por tash komorët që janë jur, mirë po duket. Dhe ka qenë edhe përpara mirë. Të cilë, këtë në regullë. Siguria është të mirë, sa ku mëjtë me vrejtën, e s'kom pas një shatë dilema, besoj që mirë është, e i tash s'ka pas një fatë problem. Jemi nga Austria dhe nuk kemi qenë më parë në Shqipëri. Miqë na treguan se këtu plazhet dhe njerëzit janë shumë të këndshëm. Ndjehemi të sigurt, por jo dhe aq, sepse nuk kemi parë ndonjë Baywatch këtë rrotull. Me fluksin e lartë të turistëve, siguria në plazhe duhet përforcuar, edhe pse kullat e vrojtimit janë të pranishme, pak vrojtues shëndrojnë aty për të monitoruar situatën dhe ndërhyrë në raste emergjence.